Blogeria e njohur Sara Hoxha ka të rrequr vëmendjen e ndjekësve të saj në Instagram me një foto të re ku shfaqet me një fustan të bardhë dhe elegant. Ky postim ka ngjallur interes, sidomos pasi ish vjera e saj Geraldina Vula, mamaja e reperit Ledri Vula, e ka pëlqyer atë. Sara dhe Ledri kanë pasur një lidhje të gjatë dhe kanë një vajzë të bashku. Megjithatë, pas një romance që zgjati disa vite, çifti vendosi të jap fund marrëdhënies të tyre rreth një vit më parë. Ky postim i fundit i Sarës dhe reagimi pozitiv nga Geraldina mund të sugjerojë një marrëdhënie të mirë mes tyre pavarësisht ndarjes. Sara vazhdon të jetë një figurë e rëndësishme në botën e mediave sociale, duke ndarë jo vetëm stilin e saj, por edhe momente nga jeta e saj personale, duke mbajtur gjithmonë interesin e ndjekësve të saj.